Para se të fillojmë videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja ushqimet që duhet të konsumoni nëse doni që të mbani tensionin në kontrol. Një nga këshillat më të vëra që mund të japin mjekët kundër uljet të tensionit është të zbatimi një regjimi të shëndetshëm ushqimor. Ky i fundit përbëhet nga fruta dhe perime, drithra të plota, peshk, shpend, legume, arror dhe produkte të bulmetit me pak yndyrë. Këto janë ushqimet që duhet të konsumoni me patjetër nëse doni që të mbani tensionin e gjakut nën kontroll. Në krye të kësaj liste qëndrojnë barishtet. Sipas të dhënave, konsumimi i kripës rrit entjen dhe bashkë me të edhe tensionin e gjakut. Hani shumë barishte si spinaqi, brokoli dhe lakrat për të marrë më shumë kalium. Ky mineral largon kripën e tepërt nga organizmi dhe qetëson enët e gjakut. Gjithashtu përfshini në dietën tuaj ushqimore edhe frutat e pyllit. Frutat e pyllit janë të pasur me përbërës natyral, që lehtësojnë punën e enëve të gjakut. Këto përbërës i zgjerojnë ato dhe qarkullimi i gjakut është më i lehtë. Kosi. Kosi me pak yndyrë ofron shumë kalcium për organizmin. Ai qetëson enët e gjakut dhe i qetëson ato kur nevojitet. Peshku, salmoni, sardele dhe skumbria janë të pasur me acide yndyrore omega 3. Sipas informacioneve, këto acide përmirësojnë shëndetin e zemrës dhe ulin tensionin e gjakut. Përfshini gjithashtu edhe farat në regjimin tuaj ushqimor. Farat e linit, të kungullit ose lulediellit janë të përfshira në sallata, kos ose në tërshër. Ato janë shumë të mira për tensionin e gjakut sepse përmbajnë magnez, një mineral shumë i rëndësishëm për të mbajtur tensionin nën kontroll. Tërshëra. Ky dritë është i pasur me fibër që mban tensionin e gjakut nën kontroll. Për më tepër, tërshëra rekomandohet edhe kundër mbipeshës. Panxhari. Një prej dy gotave me lëng panxhari dhe moll ul tensionin sistolik të gjakut në vetëm pak orë. Panxhari dhe gjethet e tij janë shumë të pasur me kalium, një mineral shumë i domosdoshëm për zemrën. Rekomandohet ta përfshini në sallata të ndryshme. Gjithashtu edhe hudhrat ofrojnë benefitet e tyre edhe kundër këtyre problemeve. Përbërësit natyral të hudhrës zgjerojnë enët e gjakut dhe ndihmojnë zemrën të kryejë detyrën e saj. Hudhra është shumë e mirë për uljen e tensionit të gjakut. Fistikët. Këto arrori janë plot me yndyrna të shëndetshme që i bëjnë shumë mirë zemrës suaj. Fistikët janë shumë efikas në uljen e tensionit të gjakut. Shega. Lëngu i shegës është i pasur me fibër dhe me shumë minerale që mbajnë nën fre tensionin e gjakut. Ky frut i bën shumë mirë zemrës, por edhe sistemit tretës. Vaji ullirit. Ky vaj është plot e përplot me antioksidant që ruajnë elastinën e enëve të gjakut. Përdorimi i përditshëm i vajit të ullirit është një zgjidhje e mençur në dobi të shëndetit tuaj. Përfshinje në regjimin tuaj ushqimor edhe legumet, si që janë qiqrat, thjerzat, fasulet, të cilat ndihmojnë shumë në uljen e tensionit të gjakut. Për më tepër, ato janë të pasur me fibër dhe shmangin sëmundjet koronare. Edhe çokolata e zezë është një zgjidhje e përkryer. Çokolata e zezë përmban antioksidant të fuqishëm që zgjerojnë enët e gjakut. Në këtë mënyrë ato ulin tensionin e gjakut. Përpos një regjimi të shëndetshëm, njeriu duhet të humbasë në peshë, të kryejë aktivitet fizik, të marrë medikamente që rekomandohen nga mjeku dhe të ketë një stil jete sa më të shëndetshme. Një bimë tjetër që ofron një zgjidhje efikase për zemrën tuaj është edhe rukola. Rukola është një barishte shëndetshme e cila përmirëson metabolizmin, tretjen dhe forcon sistemin imunitar. Ajo rekomandohet për konsumimin kundër stresit, depresionit, anemisë, kolesterolit dhe diabetit. Sipas studimeve të cilave i referohemi, rukola ka aftësi të eliminojë inflamacionin, traktin urinar dhe veshkat. Rukola përmban beta-karoten që përmirëson lëkurën, flokët dhe thonjt. Vajrat e rukolas parandalojnë rënjen e flokut. Ka disa mënyra të thjeshta se si të përdorni rukolan që të përmirësoni qarkullimin e gjakut dhe tensionin e gjakut. Rukola përmban tre minerale kyçe si që janë kalciumi, magnezi dhe kaliumi. Këto tre minerale ndihmojnë në mbajtjen nën kontroll të tensionit të gjakut. Ato ulin kolesterolin dhe eliminojnë toksinat nga trupi.
konsumimi i rukolas ul rrezikun e atakut në zemër dhe ishemin. Rukola përmban antioksidant që ulin nivelin e glukozës në gjakë, rrisin ndjeshmërinë ndaj insulinës dhe parandalojnë procesin oksidues të diabetikët. Antioksidantët janë kontribues të fort në balancimin e tensionit të gjakut. Rukola është ndër 20 ushqimet me një indeks tepër të pasur ushqimor dhe kalori mineralesh. Karbohidratet që ajo përmban përthithin shumë nga lëndët ushqyese që përmirësojnë sheqerin e gjakut, që përmirësojnë edhe shëndetin tuaj. Këto tre veçanti e bëjnë rukolan të domosdoshme, jo vetëm për ata të cilët vuajnë nga tensioni i gjakut dhe i zemrës, por edhe për diabetikët edhe për ata që janë mbi peshë. Rukolan mund ta shtoni në salca të ndryshme për të përfituar shijen e mprehtë të saj. Ajo përdoret me produkte të detit të gatuara në zgarë. Është e rëndësishme t'i konsumoni këto ushqime duke përfshirë edhe rukolan në regjimin tuaj ushqimor, nëse doni që të rregulloni sistemin e qarkullimit të gjakut dhe të mbroni zemrën tuaj nga rreziqet e ndryshme që mund t'i kanosen. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Nëse vuani ose jeni diagnostifikuar me tension të lartë, është natyrshme të ndjeni të shqetësuar për medikamentet që duhet të merrni për uljen e tij. Stili i jetës luan padyshim një rol të rëndësishëm në trajtimin e tensionit të gjakut. Studimet tregojnë se nëse mbani tensionin e gjakut nën kontroll, nëpërmjet stilit të shëndetshëm të jetesës, ju do të arrini të vononi ose të pakësoni nevojat për mjekime farmaceutike. Në këtë video do ju sjellim disa ndryshime thelbësore për stilin tuaj të jetës që do ndihmojnë në uljen e tensionit të gjakut dhe mbajtjen nën kontroll të sistemit qarkullimit të tij. Një nga gjërat që duhet të bëni është të keni aktivitet të përditshëm fizik. Aktiviteti i rregullt fizik të paktën 30 minuta në ditë për disa ditë në javë mund të ulë tensionin e gjakut me 4-9%. Është e rëndësishme që të tregojeni të qëndrueshëm në stërvitjen tuaj fizike, sepse nëse ndaloni, tensioni i gjakut do të rritet sërish. Ushtrimet më të mira fizike për uljen e tensionit të gjakut janë ecja, vrapimi ngadalt, ciklizmi, noti dhe kërcimi. Gjithashtu ju duhet të hiqni dorë nga kilogramët dhe të bëni kujdes me peshën. Tensioni i gjakut rritet me shtimin e peshës. Nëse jeni mbi peshë, do të përballeni me vështirësi në frymëmarrje. Teksa jeni në gjumë dhe një gjë e tillë, e rritet edhe tensioni në gjakut. Rënja në peshë është një nga ndryshimet më të rëndësishme të stilit të jetës dhe mbanë në kontroll tensionin e gjakut. Vetëm humbja e 4-5 kg ka një ndikim të ndjeshëm në uljen e tensionit të gjakut. Në përgjithësi, meshkujt janë më të rrezikuar nëse perimetri i belit të tyre është më i madh se 102 cm dhe femrat janë më të rrezikuara nëse perimetri i belit të tyre është më i madh se 90 cm. Sidoqoftë, këto shifra janë varësi të grupit të ndryshimeve të njerëzve. Ju mund të pyesni mjekun për perimetrin e duhur dhe shëndetin e belit tuaj. Ushqeuni shëndetshëm. Tu ushqyerit me drithra të plota, fruta, perime, produkte të pulmetit dhe pak yndyr, ndihmojnë në uljen e kolesterolit dhe të tensionit të gjakut deri në 14%. Shqyrtoni mundësinë e shtimit të dozës së kaliumit. Hiqni dorë nga kripa. Nëse pakësoni sasinë e kripës në ushqimin tuaj, tensioni i gjakut do të ulet me 2-8%. Ndikimi i kripës në tensionin e gjakut është i ndryshëm në çdo njeri, por në përgjithësi këshillohet që të mos të kaloj 2300 mg. Një nivel më i ulët i kripës, 1500 mg në ditë ose më pak, është i përshtatshëm për njerëzit që kanë ndjeshmëri të lartë ndaj kripës, duke përfshirë njerëzit mbi 50 vjeç, njerëzit e diagnostikuar me tension të lartë të gjakut, diabet ose sëmundje kronike të veshkave. Nëse dëshironi të ulni nivelin e kripës në ushqimin tuaj, merrni në konsiderat këshillat e mëposhtme. Gjithmonë lexoni etiketën e ushqimit. Nëse është e mundur, zgjidhni alternativa ushqimore dhe pije me nivel të ulët të kripës në krahasim me ato që blini zakonisht. Hani më pak ushqime të përpunuara. Shtoni barishta ose erza në vend të kripës. Për të dhënë shije ushqimeve tuaja, hidhni hapat gradualisht. Nëse nuk ndjeni gati të hiqni dorën më njëherë, ndërmerrni hapat e duhur në mënyrë graduale. Do të mundësoni që shumë shpejt edhe mungesa e saj nuk do të vërehet. Është e rëndësishme që të keni një sasi të reduktuar të kripës në mënyrë që të mbroni sistemin tuaj të qarkullimit të gjakut
dhe të mbani trupin tuaj sa më të shëndetshëm. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.